I mean, Serbia is arming itself because Serbia po armatoset sepse Serbia ose më saktë qeveria aktuale vazhdon të mbetet e palëkundur në besimin e saj se në një moment mund të dojë të përdor forcën, mund të dojë të përdor dhunën për të riorganizuar sistemin shtetëror të pas Jugosllavisë, që është një mënyrë e zbukuruar për të thënë se mendoj që Serbia vazhdon të ketë pretendime ushtarake ndaj Kosovës. Ajo ka pretendime ushtarake ndaj Bosnjë-Hercegovinës. Mendoj se qeveria Aleksandar Vučić imagjinon absolutisht një skenar shumë të besueshëm në të cilin mund t'i duhet të përdorë përsëri ushtrinë e saj për të ndarë pjesë të territorit të Kosovës në aneks, po ashtu në rastin e Bosnjë-Hercegovinës, mundësisht edhe të përdorë forcat e saj të armatosura në Malin e Zi, që padyshim do të ishte shumë e frikshme duke pasur parasysh se Mali i Zi është një vend antar i NATO-s. Megjithatë, besoj absolutisht se duhet u besosh njerëzve kur të thon kush janë apo jo. Aleksandar Vučić vazhdon të na thotë se ai është studenti më i miri i Slobodan Milošević. Kjo sigurisht që do të thotë se ekziston një mundësi shumë e dallueshme për dhunë. Për të qenë i qartë, mendoj se nuk jemi në ndonjë rrezik të menjëhershëm të dhunës në shkallë të gjerë në rajon. Siç e kam përmendur në intervista të ndryshme prej kohësh, mendoj se në të njëjtën kohë duhet të jemi të sinqertë dhe duhet të themi se nëse e shohim situatën e sigurisë në Ballkanin Perëndimor në vitin 2024 dhe e krahasojmë me situatën e sigurisë një 10 vjet më parë, sot jemi në një pozitë objektivisht më të keqe se atëherë. We are in a objectively worse position today than we were then. Doktor Mujanović, më kujtuat një intervistë që kam zhvilluar me ish presidentin e Kroacisë Stipe Mesić. Po e citoj atë. Shoqëria serbe nuk ndoqi shembullin gjerman pas luftës së dytë botërore. Serbët nuk e ulën kokën, por e fajsojnë Miloševićin për humbjen e luftës, jo për fillimin e saj. I think President Mesić is absolutely correct. Mendoj se presidenti Mesić ka absolutisht të drejtë. Ai është një figurë shumë e rëndësishme historike në rajonin tonë sepse ishte shumë afër të gjitha ngjarjeve të rëndësishme si në Kroaci, edhe në Serbi gjatë shpërbërjes së Jugosllavisë. Ai është një lider kroat që ndryshe nga pjesa bashkohore e liderëve kroat si kryeministri Plenković dhe presidenti Milanović, të cilët kishin një politik shumë të sinqertë, të besueshme dhe të bazuar në vlera ndaj Bosnjës. Pra po, mendoj se Stepan Mesić ka absolutisht të drejtë se një nga problemet themelore me Serbinë bashkohore është se ajo nuk ka kaluar në një proces të demiloševizimit. Siç thot ai, mendoj se fatkeqësisht shumë kritika që dëgjojmë këtu në shoqërinë serbe sot për Miloševićin mund të përmblidhen. S'na pëlqen sepse i humbi luftrat, jo sepse i filloi luftrat.